Çfarë do shkruaje Dirama, ai është rezultati. Kupton, do Luizi hini PD dul PSP. Edhe më thon zgjidhesh, tash isha mec, kisha ditë çu zgjidhi politikën çati. Në Shqipni kanë tash janë zgjedhje lokale apo? Po. A pret që kanë më pas ne kanë ndryshimi? Po, më shish. Komun apo? Ai, do PS ja, kanë ndryshuar sa njerëz. Jo. Asnjë, jo. Çfarë do shkruaje Dirama, ai është rezultati. Dhe nuk ka asni asni shpresë. Njëri dhe Roma ka kapë edhe Big Brother, dhe më thonë dhe Luizi hini PD dul PSP. Kjo është pa precedent. Ka mundësi që Big Brother ka merë shiku dhe njerë franqizën që ja ka dhonë Top Channel-it. Pra ndaj unë e quaj luks kur ju ankoheni se pushteti ju sulmon. Është luks kur pushtetit sulmon. A ka të shka që vera që e spjegon që enden na jemi shumë të interesuar për çka po ndodh në Shqipëri, ndërsa në Shqipëri zakonisht kur shkoj nuk kanë fare interes se çka po ndodh shumë në Kosovë. A ti mund të vresh ti po shkon vetë çdo javë atje? A çore, mund pengon për shembull edhe një çësje kosovarëve, ata s'po vinë më na vizitu ne. Ne na po shkojnë na mi vizitu, ne më shumë shoh këto për arsye unë shkoj mi vizitu Shqipërinë se ka detë, edhe ndaj mundësi e biznesit në kuptimin e biznesi jo si parë, si financa, po me zgjeru nacionale na më po mundësi. Pse ka marrë dhe ishë jakut në Prishtinë pashë zutën, dhe më thonë, qëfa interesi ka marrë një banor, a ishë kanë mirë shkollat në shtatë Shqipëni, se dikush më bërë një tha, e kanë dalu me marrët, përshkak se jolla rrugë gjatë, edhe ishë një farë rekomandimi i qyteteve, mas më shku, se ka rrezik autobusat, nëse që kjo është që shto, atër është shumë keqë. A kështu njerëz do të më kanë të lirë me ardhmë me vizitu sa ardhën, po na kena shumë ma arsye me vizitu Shqipëni, se Shqipënia me na vizitu neve. Okay. Që kjo është, interes ka, gazetarët kanë, biznesmenat kanë, dhe më dhonë për Prishtinën. Nuk është qatë... Veta me vetë, andë, cëta është arsua që zakonisht cilë në Prishtinë ma të shpeshtje? Unë për punë kam ardhë. Për punë, për qatë jo? Sa herë kam pasur punë, ka pas një periud që kam ardhë shpesht dhe për qefë, se punat lidhë dhe pastaj ti fillon të pëlqen një restorant, të pëlqen një bar, ku të zënë misi, ku të pëlqen atmosfera, janë të lidhur ato. Po për shembull, në qoftë të se, unë merem vetë shumë, atë mua betë po bëndim beratin për para, merem vetë me ski. Stacioni skive Kolashin Malzi është bërë me parat e shqiptarve. Në qoftë se Kosova do e kishte më mirë Brezovicën, ose unë kam shku, kam skiu dhe në Brod. Edhe Brodi zgjeroj pak. Ky do ishte deti. Po, dhe atëherë ne nuk do të diskutonim a vi vëllezrit tan për arsye pa. Po ne pak më atraktiv vend. Por do jepnim diçka që sa Liberisha shkon tek Drini Bardh atje shkon. Domethënë e ka gjetë vetën, e din. Dikush po shkojnë për shembull ka shumë Shqipëri se po shkojnë tash në Rugov, atje në çashta te Hajla anal po shkojnë. Po, tash është edhe pikë Ballkan. Që na do të më kalu prej kësaj fazës emergjente, dhe me apo vina. Po në vendin interesant se nuk vinë vetë Shqipënia, vinë edhe tjerë, apo din. A në një vend kështu, çka marr me vizitu sheshin anë Tereza, çto mushet ditë më bën një dy xhiro. Jo, po. Sheshin çka ka diçka Tirana për shkak që mungon shumë Prishtinë, se ti të shtin me shkum Tiranë. Ma liberale më duket, bile kanë është gati anarkike, apo din, po është ma metropol është Tirana, apo din, Tirana e pranon se çka, apo din, ka kulinarinë ka shumë zhvilluar, ku ka më zhvilluar, do thon, gastronominë. Edhe çapo di, Nina, kur shkoj në Shqipëni, për shembull, që është mjaft interesant, kam nevojë ko pas kohë me shku se më duket që duhet me një shtet tjetër, apo din, gati si turist kam qenë në Nina, apo din. Shkon diku nuk e ke përgjithësinë e Ferizajta, Xhilanit, apo din, shkon atje dhe nuk po them se na dojnë, domethënë, tash ka probleme, ka njerëz para gjykime sa ne, po çdo herë më shumë unë kam pa përmirësime anësh politikës, ne më i thash edhe Bushatit sot. Edhe më thonë zgjidhesh, tash isha mec, kisha ditë çu zgjidhi politikën çati. Pasha zot më thon, çu zgjidhum ja bo. Që on jas diçka ta. Duhet krishtit ja. Po ti çu zgjidh varfore tregojnë njëri çu pasku te Zoti. Edhe i vet Zoti thot, a kina i dertë në Isana. Edhe ja nisi kë mi kallzu, ja nisi Zoti me kajt, apo tani pështu lët. Kjo dhe ja bo. Hajde bëjmë tani. Ma kur ajo zgjë kjo se vet Zoti. E Shqipni politikisht keq i kanë, ekonomikisht se di ka pimorin pare, dikush ka pak droga, ka pak ndërtimet, ka pak plocene, po Shqipëni është zhvillu shumë në kuptimin e përgjithshëm, e tash si GDP nuk e di, a pju bjen taman edhe oligarkëve edhe banorëve të thjeshtë,
Jo, pa barazia është rritur. Pa barazia është rritur. Këto 10 vite të pushtetit Ramës. Hoteli kanë bëtë mira, apo din ki, ka pak infrastruktura, ka fillu më përmirësu, apo din rrugve, e sene, kontradiktor jam, po më i më të thonë që dëna me pranu, pedu ma shumë sa përpara. Po, kovët vërë. Pedu ma shumë sa përpara. Po, dhe? Shumë në këna doshtë shumë ma përpara, po në ndërku ka pas, si më thonë, ka pak ftuhi, e sene, po pe që fitoj Albini, po thonë, ma dy qysh, po shkojmë vëllë qikë njëna. Petë në Albini. I pa të thonë, i pa të thonë edhe promi, i thash edhe bëshot, i thash, na du të mimoj dy shtete, veç për një arsye, çmendët njëri kriminalist, shkojmë te ai tjetri. Çmendët ai kriminalist, ti ke shola nuk çmendën dy të njëjtën punë. Ose bësh konkret shina. Jo. Faleminderit shumë. Thanks for volume. Thanks. Këta ata që na shohin është mirë, po ne me në Shqipni nuk ka shumë media të lira, por lapsi është media shumë e lirë dhe shumë e mirë. Domethënë pushoti dhe shkollaku e bën. Ja bën një punë të jashtëzakonshme, unë informuara përmes lapsit personalisht. Domethënë mendime të pa cenzuruara edhe të pa kontrolluara. Kështu që edhe ju urojmë që mos më u blej. Te, le vitirash, e dirava. Këni mirë, ose këni mirë të vetëmi. Ta shë ka valet, aj.